Sot kujtohet dita e rënjes së bustit të Enver Hoxhës, 30 vite më parë në qendër të Tiranës, kryeqytetit të vendit. Mira qytetar u ngritën më 20 shkurt të vitit 1991 për të shembur simbolin e komunizmit. 20 shkurti konsiderohet si dita e kujtesës kombëtare, por a është kjo Shqipëria, të cilën shqiptarët ëndëruan 30 vite më parë? Në Durrës, qytetin e dytë më të rëndësishëm në vend, qytetarët shprehen se ndihen të zhgënjur dhe se pritshmëritë e tyre nuk janë realizuar. Ram nga shiu shkumbreshër. Ne këto, kjo është e vërteta. Të gjithë ata që hudhën bustat e gjonat ikën jashtë shtetit e këne, asë morën përsi për të ndërtoshin e të boshin. U kriju 120 parti, këta parti ma shumë e përçan këtë vend e ashtu, të shi papunësin po, korupcionin po, ashtu marin utopi, marin angazhime se do bëjnë këshue, do bëjnë këshue, do bëjnë këshue. Shqipëria kaloi termete, kaloi përmbytje, kaloi këshue, gjithë morën angazhime, jo do kalojmë me durime, me shua e këne, për nuk kanë bo së sduhet. Ishte kjo dëshira, le temi, i atyre që u bën bashkë për të hedhur bustin, jashtë kjo Shqipëria që ata donin, që ndëronin? Pikërisht ata e borë inisiativen, për e ikën vetë për jashtë shtetit, për më kalu, e më shua dhe gjithë ta qeveritarë që sot, çdo problem që kanë i kalojnë jashtë shtetit. Ka shumë për të bo, jo, ka shumë për të bo. Pra ne ka me të pak mrapa, ka korupcioni, ka këto gjona, do ka me të mrapa Shqipëria. Duhet ishte e kohë më mirë. Mendoni se ata që u bën bashkë, ata shqiptarë që u bën bashkë për të erë dhe bustit, se do mendonin që kjo Shqipëri do ishte sot në këto nivele që është, apo e doni më mirë akoma? Libja ty në ishte i mirë, po gjatë rrugës nuk u realizuar su si shtu. Kujtoj, pa tjetër që e kujtoj. Është kjo Shqipëria për të cilën ata njerës atëherë u bën bashkë, kaq vite më parë, është? Ja, duhet shumë e më shumë. Mirë do ishte që të kishin ndryshuar shumë gjëra, po. Hiki parti, heci partit, një të gjëra janë. Shqyë që i ka ikë, po kalën një lavër mrapa, që është këtë jashtë këtu. Këtë jashtë të shqyë që jashtë këtu.